Alia Meti u rizgjodh dhe përsëri kryetari i Partisë Bashkimi Demokratik për Integrim në kongresin e sotëm të partisë që u mbajt në Shkup. Ai nuk pati asnjë kundërshtar për këtë post. Zoti Ameti tha se rruga e partisë së tij është me shumë pengesa, ndërsa u bëri thirrje anëtarëve të partisë, të cilët e kanë humbur vullnetin për punë, siç tha ai, që të tërhiqen. Kongresi po voton dhe anëtarët e rinj të Kuvendit Qendror të Bashkimit Demokratik për Integrim. Nga Shkupi njoftoni Isak Ramadani. Mbi 600 delegat të zonave ku partia Shqiptare në pushtet Bashkimi Demokratik për Integrim ka degët e saj, umblodhen sot në Shkup për të zgjedhur kryetarin e partisë dhe për të miratuar reformat të tjera të programit partisë. Ali Ahmeti foli para delegatëve dhe mysafirëve për arritjet gjatë periudhës së përfaqësimit të partisë së tij në qeveri, për të metat që duhet anashkaluar, ndërkohë që marrëveshjen e Ohrit, zbatimi së cilës nuk ka përfunduar edhe pas 8 vjet nga nënshkrimi, e konsideron si çështje me përparësi të veçantë. Ai kushtoi një hapësirë gjatë fjalimit të tij çështjes së risocializimit të ish-pjestarëve të ushtrisë shërimtare kombëtare të konfliktit të vitit 2001, për të cilët kërkon një mbulim financiar nga shteti. Zoti Ahmeti tha më tej se përfaqësimi i shqiptarëve në institucionet e shtetit nuk duhet shikuar vetëm në nivelin e ulët. Si ta ndërkojmë lojalitetin kur nga 12 vende udhëhecse kryesore në shtet asnjëri prej tyre nuk është shqiptar, as presidenti, kryeministri, kryetari i parlamentit, as ministri i punëve të jashtme, i mbrojtjes, i punëve të mbrojtshme, shefi i shtatëmadhërisë, udhëheci i sigurimit publik dhe atij shtetror, guvernatori i Bankës Popullore, kryetari i Këshillit Gjyqësor, kryeprokurori, asnjëri prej tyre nuk është shqiptar, apo nga bashkësi tjera jo maqedonase. Mbetet që me angazhimin ton edhe të subjekteve tjera kjo të përmirësohet. BDI-a kishte paralajmëruar se në kongres do të miratojë një strategji e cila do t'i kundërvihej politikave nacionaliste dhe ignorancës së partnerit koalicionit të tij qeveritar VMRO-DPMNE. Madje ka patur dhe spekulime se partia shqiptare do të mund të largohej nga qeveria. Kush është kundër? Zoti Ahmeti nuk pati asnjë kundër kandidat për postin e kryetarit të BDI-s. Delegatët i hodhën votat në përkutit e votimit. Kongresin e ndoqën përfaqësues të partive politike të vendit dhe nga tre parti politike të Shqipërisë dhe një nga Mali i Zi, si dhe disa përfaqësues diplomatik të akredituar në Shkup. Pas përfundimit të kongresit të dytë të BDI-s do të zgjidhen nën kryetarët dhe organet tjera drejtuese të partisë. Për Zërin e Amerikës, nga Shkupi, Isak Ramadani.